Era gimje pik i ledrit pas trafistis pikes në Shakires, dhe peri një ledri vula ka reaguar pas lajmi që po bënd bujën se futbolisti Pike ka trafuar partneren e ti, këngtarën Shakira. Spekulime të shumë ta tashmë thonë se Pike ka trafuar Shakiren, pikrish me nënën e Gavit, shokut e ti të skuadrës. Teksa ka publikuar një fotografi në instastorin e ti, ledri kras lajmit ka shkruar. Me fjalë tjera, s'ma gjun topin në qimamin. Pablo Gavi 17 vjeç dhe luan me Barcelonën tashë 2 sezone. Teksa duket se lajmi ka bërë bujën dhe është zbutuar pasi e konfirmoi vetë Shakira se ka pasur një tradhti nga ana e Pikes. Tagje të shumta për këtë lajm janë bërë edhe në akauntin e Tunës dhe Patrisit. Ndyshen gjithashtu ndanë pak vite më parë dhe pse nuk u bë e ditur arsye e darjes. Me gjitha të Tuna i ka bërë një disë në thojza Patrisin nga pushimet. Tuna dodhe se fundmis me pushime me dy mikesha të saj, Adelina Tahirin dhe Big Mamën. Teksa Treshja janë mike të mira pas janë dhe shqiptare të Macedonijës. Postimet në Instagram kalion të kuptohet se vajzat po kalion bukur shëqërit e njëra tjetrës. Teksa Big Mama ka publikuar në Insta Story një video të Tunës duke luetur me instrumenta, njëjtë si shoqe i saj Patrisi. Tuna dis Patrisit ka shkruar Bigu me humor krahas videos. Teksa kujtojmë se Tuna dhe Patrisi kanë dhënë martesës e tyre dhe një tjetër mundësi u zbulua vetëm pak kohë më parë nga burimet e afërta. Ndyshja kanë pasur shpesh ndarje dhe ribashkime, me gjitha të duket se fëmijët i ribashkojnë gjithnjë e më tepër.